Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kombinimi më i fundit i cili po bën namin, brokoli me kos dhe nuk do vuani kur nga kjo sëmundje. Studiuesit në Singapore zbuluan se kosi me brokol vrau 75% të tumoreve tek mintë dhe më shumë se 95% qeliza të kancerit në zorët e të rriturve në një laborator. Brokoli përmban një kimikat të cile lufton sëmundje të quajtur sulforane, nërsa kosi përmban probiotik, bakterie që ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit natyror të organizmit në stomak dhe në zorë. Bazuar në këtë zbulim, zbuluesit besojnë se kosi i bazuar në brokol është një formule goditjes të sëmundjeve, që mund të përdore si parandalues i sëmundjeve të dëmshme. Ulëntuesit zbuluan se kosi bazuar në brokol mund të shkatroj tumoret, sidomos ato të zorës së trash. Tumoret që u zbuluan të brejtësit ishin gjithashtu 3 herë më të vogla se në të njëjtin grup që nuk ushqeheshin me këtë përzgjedhje. Studiuesit e shohin atë duke u përdorur në dy mënyra, si parandalim dhe për të hequr qafe qelizat e dëmshme të sëmundjeve dhe për heqjen e sëmundjeve dhe ose tumoreve të traktit tretës. Një ditë, njerëzit mund të jenë në gjendje të marrin probiotik si shtojca, së bashku me brokolin, për të shmangur sëmundjet dhe për të zvogëluar rrezikun e atakut dhe sëmundjeve të zorrëve. Kjo përzgjedhje nuk kishte efekte mbi qelizat e dhojave të tjera të sëmundjes, të tilla si ato të gjirit ose të stomakut. Sëmundjet e zorrës së trash janë shkaku i dytë kryesor i vdekjeve të lidhura me sëmundjet në SBA dhe i tretë më i zakonshëm i meshkujve dhe femrave sipas qendrës së kontrollit në parandalimin e sëmundjeve. Pavarësisht prevalencës së saj, ende nuk është paraqitur se çfarë shkakton sëmundjet e zorrëve të trasha. Megjithatë, shkencëtarët besojnë se sëmundjet mund të lidhen me dietën perëndimore, të cilat zakonisht janë të larta me yndyra dhe të ulta me fibra. Trashja, konsumimi i alkoolit, mishi i kuq, përdorimi i duhanit dhe mungesa ushtrimeve fizike janë gjithashtu të lidhura me këtë rrezik, sidomos me rrezikun e zorrës së trash. Sipas qendrës së kontrollit të parandalimit të sëmundjeve, ju nuk duhet të harroni të konsumoni brokol, kos dhe probiotik të tjerë për të mbrojtur shëndetin e organizmit tuaj dhe për të pastruar zorët dhe për t'i mbrojtur ato nga sëmundjet e ndryshme. Ekspertët e ushqyerjes së shëndetshme nënvizojnë gjithashtu rëndësinë e konsumimit të rregullt të perimeve. Ato e furnizojnë organizmin me ushqyes të nevojshëm dhe të domosdoshëm për rritjen dhe zhvillim. I tillë është edhe rasti i brokolit. Kjo perime është fantastike, ka pak kalori, por shumë ushqyes të nevojshëm. Nëse këto agrume nuk janë të mjaftueshme, në këtë video do të mësoni arsyet kryesore përse duhet të hani brokol çdo ditë dhe ndikimi i tij në regjim dhe në organizëm. Nëse konsumoni brokol çdo ditë, do të merrni më shumë vitaminën C. Një racion me brokol ofron 80 mg vitaminë C, që plotëson nevoja ditore të kësaj vitamine te femrat me 90% tek meshkujt. Vitamina C është një antioksidant i rëndësishëm për shëndetin e lëkurës. Trupi e përdor atë për të prodhuar kolagjen, një proteinë domosdoshme për flokët dhe lëkurën. Për më tepër, vitamina C ulë rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Duke ngrënë brokol çdo ditë, do keni flokë dhe lëkurë të shëndetshme, por do keni një zemër më të fortë. Merrni më shumë vitaminën K. Brokoli është shumë i pasur me vitaminën K. Kjo vitaminë është shumë e rëndësishme për mpiksjen e gjakut pas një lëndimi ose plagje. Prania e saj nxit një regjim kimik që ndalon gjakderdhjen dhe nxit shërimin. Vitamina K është e rëndësishme edhe për shëndetin e kockave. Një racion me brokoli do të ofrojë 93 mikrogram të vitaminës K ose diku rreth 75 deri 100% të nevojës tuaj ditore. Duke ngrënë brokol çdo ditë, do të keni kocka më të forta. Brokoli përmban disa antioksidantë që luftojnë në qelizat e dëmshme. Ushqimet dhe antioksidantët, siç është brokoli, përmirëson shëndetin e zemrës. Ideja e të ngrënit brokol të gatuar në avull t'ingëllon e mërzitshme. Megjithatë, ka disa mënyra të larmishme për të ngrënë brokol çdo ditë.
Brokolin mund ta përzieni me omlet, ta kombinoni në gatime me djath, ta kaloni në mikser, për ta kthyer në një salcë ose ka urdisje të lehtë me vaj ulliri dhe hudhër, dhe ta pasuroni me djathë të bardh ose kaçkavall. E më pas mund ta pasuroni edhe me makarona. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Brokoli është ndër perimet më të pasura me vlera të fuqishme ushqyese, por shpesh mënyra e konsumimit të saj në formën e gatuar bën që shumë vlera ushqyese të kësaj perime të humbasin. Shumë minerale, vitamina dhe vlera të tjera humbasin gjatë gatimit, vlera të cilat janë shumë të domosdoshme për shëndetin e organizmit. Sa më shumë ujë të përdorni për gatimet e brokolit, aq më shumë vitamina të kësaj perime do të humbisni. Rekomandimi shumë dietologëve është që brokoli të konsumohet i gatuar shumë pak ose as pak. Në rastet e fundit, lulet e brokolit pastrohen mirë, ndahen në pjesa të vogla, marinohen me vaj ulliri, krip e lëng limoni dhe konsumohen në formën e sallatës. Në këtë rast bëni kujdes që të konsumoni jo sasi të madhe të këtyre, veçanërisht për personat që kanë probleme me stomakun dhe me tretjen. Brokoli është nga perimet jeshile më të shëndetshme në botë. Bëhet fjala për një perime miqësore me stomakun, të lirë në çmim, por shumë të pasur me vlera dhe shije. Brokoli është i pasur me fibër të tretshme që nxjerr kolesterolin e keq jashtë trupit. Kjo perime shërben edhe si antioksidant, duke qenë se ka nivele të larta të përqendrimit të vitaminës C dhe flavonoideve, që përmirësojnë funksionin e kësaj vitamine. Te lulet e brokolit do të gjeni lutein, zakanthin, beta-karoten dhe shumë antioksidant të tjerë të fuqishëm. Brokoli është i pasur me minerale alkaline dhe si çdo perime tjetër e ndihmon organizmin të ulë nivelin e dëmshëm të aciditetit dhe pastron atë nga toksinat. Procesi detoksifikimit mbështetet nga disa substanca, të cilat aktivizojnë, neutralizojnë dhe eliminojnë ndocit e dëmshëm në organizëm. Për më tepër brokoli përmban edhe përbërës që mbajnë nën kontrol procesin e detoksifikimit në nivele të gjakut. Brokoli përmban nivele të larta të kalciumit dhe të vitaminës K, të cilat janë të rëndësishme për shëndetin e kockave dhe parandalimin e osteoporozës. Kjo perime jeshile e bën mrekullim për zemrën. Vlerat antiinflamatore të brokolit e bëjnë atë të rëndësishme për mbrojtjen e enëve të gjakut nga problemet që shkaktohen nga sëmundjet kronike që kanë lidhje me sheqerin në gjak. Se keni të vështirë ta konsumoni të pagatuar, mund ta gatuani sa më pak në mënyrë që të maksimizoni potencialin e tij ushqyes. Mjafton ta gatuani për një kohë shumë të shkurtër dhe me avull në mënyrë që të merrni të gjitha përfitimet e tij. Brokoli është një perime që zakonisht serviret e kavurdisur ose e zier. Shtrydhja e tij është një praktikë shumë e përdorur. Megjithatë, lëngu i brokolit është një mënyrë e thjeshtë dhe e shpejtë për të shfrytëzuar vlerat shëndetësore të tij. Duke qenë se shija e lëngut të brokolit është shumë e fortë, nutricionistët rekomandojnë përzierjen e tij me lëngje më të ëmbla. Këtu përfshihet lëngu i mollës, i portokallit, karrotës ose i spinaqit. 2 filxhan çaj të mbushur me tufsa brokoli nxjerrin rreth 180 ml lëng të freskët. Por cilat janë përfitimet të lëngut të shtrydhur të brokolit? Brokoli është i pasur me hekur. Ky i fundit është i domosdoshëm për prodhimin e rruazave të kuqe të gjakut. Hekuri gjithashtu është i nevojshëm për prodhimin e hemoglobinës dhe mioglobinës, dy proteina që transportojnë oksigjen në organizëm. Doza e nevojshme ditore e hekurit është 8 mg, si për burrat, ashtu edhe për gratë mbi 51 vjeç. Gratë nën moshën 50 vjeç kanë nevojë për 18 mg hekur në ditë. Një gotë me 180 mg brokoli përmban 1.33 mg hekur. Folati. Folati një ndryshëse vitamina B9. Ajo është domosdoshme për prodhimin e ADN-s dhe e dobishme për rritjen dhe zhvillimin që nga shtatzania deri në adoleshencë. Folati është i nevojshëm për sytë, lëkurën, flokët, mëlçinë, imunitetin dhe kundër stresit. Doza ditore të folatit tek gratë dhe të burrat është 400 mg. Gratë shtatzana dhe ato leona ka nevojë për 500 mg deri në 600 mg. E njëjta sasi e nevojshme e lëngut të brokolit
ofron 115 mg folat. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tuaj.